Të mërkurën dhe gjitha e qendrat e votimit në Vlorë do të publikohet ekstrakti 2 të listave zgjedhore për zgjedhjet e 25 prilit, kështu duke nisur nga 4 nëntori. Në Gjendja civile do të njës verifikimet për publikimin e listave të dyta të zgjedhësve. Gjdoj qytetar mund të verifikoj edhe online e emri në listën zgjedhore për mes portalit qeveritari Albania. Zyrat e gjendjet civile në bashkia për njësi administrative, kanë detyrimi ligjor të printojnë ekstraktin e dytë të përbërës vëzgjedor, si pas vend banimit dhe qendrave të votimit në një ridiksionin e tyre teritorial. Ky ekstrakt, si edhe i pari, firmoset nga kryetari i bashkis dhe publikohet në ambjendet e bashkive, njësive administrative, në vende me jurje lir të lirë të aksesueshme për publikun, ku qdo kush mund të verifikoj emri në listë. Duke njësru nga 4 nëntori 2020, Drejtoria e përgjithshme e gjendit civile do të nisë verifikimet për publikimin e listave të dyta të zgjedhësve. Ministria e Brendshme thekson se procesi artimit të listës së zgjedhjeve kryet në nënbikëshyrje e auditve teknicient të Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve me akses të plot në gjdo etap të këti procesi. Gjdoj qytetar mundet të verifikoj edhe online e imri në listën zgjedhore për mes portalit qeveritari Albania për gjdo paqartësi ose problem që lidhet me listën zgjedhore ftojnë qytetarët që të kontaktojnë me zyrat e gjendjes civile përkatëse ose të drejtojnë adresën zyrtare të Ministrisë së Brendshme.